Unë dola sot me drejtuesit e policisë e pash një qik situatën. Situata është goxha më mirë në tregje, por kemi dy probleme që duhen adresuar me urgjencë. E para është pensionistët duhen kthyer në shtëpi. Dhe kemi folur me bashkarisht edhe me Ministrin e Mbrojtjes edhe me Ministrin e Shëndetësisë edhe bashkë për të targetuar shërbimet për pensionistët. Kjo është prioritet. Pra, pensionistët kryefamiliar që janë vetëm në çift ose vetëm duhen shërbyer nga ne. Dhe të tjerët duhen ndihmuar nga fëmijët që i kanë në të njëjtën qytet e kështu me radhë. Por policia duhet të kthejë mbrapsht çdo të moshuar në shtëpi. Nuk ka po shkoj këtu, po shkoj aty, ja po dali me çiku, un fal, o bo, simpe, o sa i mirë, je këto nuk ka. Duhen kthyer në shtëpi. Pensionistët duhen kthyer nga rruga. Dhe patrulla e policisë, makinat e policisë që vijnë që bëjnë mbikëqyrjen, nuk duhet vazhdoj rrugën kur shohin një pensionist. Duhet ndalojnë, duhet shkojnë, ti thonë xhaxhi po, në shtëpi. Ashtu si kundër, problemi tjetër që shof është ecja bashkë, është e ndaluar, është e rrezikshme. Duhet ecin një nga një dhe tek, nuk ka dalje bashkë. Jemi burë e grua. Ti mund të jesh burë e grua, po nëse ne lejojmë ecjen bashkë, këtu bëhen të gjithë të martuar edhe burrë me burrë. Ne nuk, policia nuk do rritë të korrigjojë, të identifikojë a je burri, as je burri. Tu ka vetëm një gjë, ecën vetëm. Në qoftë se je i shoqëruar, gjobitesh dhe gjoba dihet se sa është goxha e kripur dhe atyre këmësorve që nuk respektojnë rregullin, jo vetëm i vjet gjoba, po u sekuestrohet dhe makina. Na e kopjoi dhe Italia pardje këtë punë, na e kopjoi. Domethënë Italia e vuri pardje. Ne kishim që fillim.